Tokë që e përdorim në çdo gjellë, po që kështu nuk e dojmë shumë për shkak të aromës, ndoshta ose të paktën është qepa, që ka veti ushqyese të shumta. Është antibiotik natyral, edhe është një ndër perimet kryesisht që starton prej pranverës, edhe qep normal kemi krejt vitin. Qëllimisht i kemi rendit edhe këto se në bazë edhe periudhës se qysh bohen, qysh piqen. Për shkak qepa e re, përmban sasi të lartë të antioksidantëve dhe përmban vitamin C, dhe kjo është arsyeja edhe gjithashtu edhe sufër që i ndihmon për me rujt prej kontaminimeve dhe normal i ndihmon me rrit komplet këto përbërës, i ndihmon me rrit veprimin antibiotik që e ka. Edhe po mendoj bohet në pranverë për arsye të pas parasysh se që sa herë tham që imuniteti në pranverë është pak ma i dobët, edhe normal që natyra na i ofron ushqimet, produktet që na vynë për me mbështet Në atë imunitetin sezon, këtë periudhë. Po. Të qepa e re kur jemi,